në radhës. Unë në Mars. Jo, jo kur, si. A, në Mars. Në Mars. Si të shkojnë në Mars. Planetin Mars. Po, me... Ta besushë. Ma jep një prezentim toksor. Ato që përbën Elon Musk, së është largë mendve. Toksor, një prezentim toksor. Si një prezentim toksor. Një prezentim si dojtë bëjtë. Po në qovë se do... Qa dojtë thua e ti një vajze? Shive njërë në kamera, sigur e kënë dritë në syrit, se besoj ka shumë të rritë të shofin. Po le në sështë gati ta një ajtë. Po le më ti sështë kësë së të lëkë një more. Gati është, ha? Shpirt, kam gjithë jetën që presë për këtë moment. Ja kam thonë edhe që pisë për ty. Kjo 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 Edhe jërë, liro, ke pjesa, thuë, tani? Pastaj dhe brunë, mandoj. Thuë, tani, jakoj. O, ulonë në gjurë, ma. Do martëmi bashkë zemërë e ti me të lumë të njëtë tjetëve. Atëre, ta zëmë se kjo që të gjoj... Edhe, dolem në gjurë. Ta zëmë se kjo që të gjoj është goca jo në shizon topit. Ti mi përgjigjen. Eda. Pra në dhjo. Me Andi, në? Andi, pra, e, është artistike, ha? Propozitë që bë Se, qas të bindi? Pati emocion në propozimi. Nuk më përshim mëndje. Nuk më kamerën përshifshës, përshifshës. Tani se përshem gotë, që të këtë e kësaj? Ajde binde këtë tani. Si të ishte një propozim që të bëjmë në vete? Jo, gjithë e këtë. Tani që përshem gotësën, nga që e kam mëndja të gjithë që sa bëthet, do të e shpirë dhe këtu ishim. Vjen keq posime për njëri tjetër. Andi, gafori. Oh, jep shpjegime çdo gjëje. Mika propozoi më mirë më përpara, para sa vjet ke? 7 vjet ke që martuar, 10 vjet, sa mund të kesh? Unë ka 15. 15. Presim propozimin të dytë, po prap në 15 vjetar. Është organizimi po. Si propozoi më për në këtë kohë? Si propozoi?